Mirë, nisim e njerë me një lajmë të fundit. Agencia e mbikëqyrjes policore ekzekuton masat e arestit për 9 efektiv policie në Rinas. Mësohet se i aksioni i agencisë e mbikëqyrjes policore ka nisur për disa vepra penale, ndër të tjera edhe për shpërdorim detyre, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike. Mësohet se në pranga kanë rënë 2 persona dhe në total janë dhënë 9 masa siguri arest. Me burg është masa e dhënë për inspektor Briken Tereziun, gjithashtu dhe për shtetasin Eneo Sulejmanaj. Arest në shtëpi është dhënë masa për inspektor Sokol Gjikën, inspektor Ermal Mesin, inspektor Aris Drinin dhe detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore për inspektor Ylli Prençin, inspektor Rej Shentoli, inspektor Ankis Alia, gjithashtu për inspektor Argil Hasan. Ndërkohë ABC News mëson se po kështu aktualisht vazhdojnë hetimet në gjendje të lirë edhe për 8 punonjës policie të tjerë me detyrë ndihmë specialist kontrollor seksioni Kufirit në komisariatin e policisë kufitare aeroporti Rinas. Konkretisht për periudhën mars 2023 mars 2024 shtetasi Enea Sulejmani, poseduesi një agjencie turistike me objekt veprimtarie, ndër të tjera edhe tregtim të biletave të avionit, mbante kontakte të vazhdueshme me kontrollorin e policisë kufitare në aeroportin e Rinasit, inspektor Briken Tereziu, të cilit i dërgonte të dhëna dhe dokumenta udhëtimit të personave që nuk ju lejoi udhëtimi drejt vendeve të Bashkimit Evropian, dhe ky i fundit personalisht apo nëpërmjet kolegëve të tij rast pas rasti në varësi të problematikave kundrejt shumave monetare që varionin në vlerat të ndryshme, lejonin kalimin e tyre si pas destinacioneve. Pasi u distancua nga presidenti partisë Lirisë, Ilir Meta, deputetja Monika Kryemadhi zgjodhi për herë të parë të komunikoj me mediat nga kryesia e kuvendit. Ajo depozitoi një projekt ligj për forcimin e rolit të deputetve në raport me institucionet. Kryemadhi u shfaq dyshuese nëse do të jetë apo jo kandidate për deputete në vitin 2025. Monika Kryemadhi duket se ka vendosur të mos bëjë rezistencë, por të distancohet prej selisë së partisë së Lirisë, duke gjetur rrugë të reja të daljeve të saj për mediat. Unë fakt nga ky, po dy me kam për herë të parë që flasë si deputete. Kryemadhi ka lënë pas krave dhe të shkuarën e saj si kryetare i SLS-së, që eri mori Meta duke i ndryshuar emrin në partitë të Lirisë. Të qenuri deputet është tashmë një prioritet tjetër përballë asaj që kemi kaluar. Përballë të gjithë situatës, Kryemadhi shprehet e paqartë dhe dyshuese nëse do të jetë apo jo në parlament pas 2025-s. Detyra ime si Monik edhe si deputete është që deri në momentin e fundit ta kryej me dinjitet, me integritet dhe deri në fund. Por pastaj se ç'do bëj unë me kandidimin tim ka akoma shumë kohë. Në kuvend, Kryemadhi shkoi për të depozituar një projekt ligj i cili forcon pozitat e deputetëve në raport me kërkesat për informacion që mund të kenë për çështje të ndryshme. Ky projekt ligj do të jetë një shtys për çdo deputet që do të kryejë veprimtari edhe të pavarur për denoncimet abuzive dhe të institucioneve dhe për palishmëritë e tyre. Avokat Sokol Mingjezi u nis pasdite e kësaj të hënë drejt një spitali në Athinë. ABC News ka mësuar se ai u dërgua me avion charter në kujdesin e mjekëve për mjekim më të specializuar. Bluzat e bardha thanë pas vlerësimit më të fundit me skaner para ditën e së hënës se ka ndërprer medikamentet që e mbani në gjumë dhe do të bëjnë zimin gradual të ti. Prej së mërkurës, avokati ishte në gjendje të rëndë i intubuar për shkak të dëmtimeve në kokë gjatë sulmit brutal nga 3 persona. Ish kryetari bashkisë Kamzës, Xhelal Mziu, është thirrur në SPAK. Ai tha se është marrë në pyetje për 2 tendera për pastrimin e qytetit që dyshohet se janë përfituar në mënyrë abuzive në kohën kur bashkia drejtohej nga Mziu. Kallëzimi ishte bërë në vitin 2019 nga Këshilli Bashkiak, ndërsa bëhet fjalë për 2 tendera për pastrimin e qytetit që dyshohet se janë përfituar në mënyrë abuzive. Policia shpalli në kërkim një 34 vjeçar nga Tirana i cili në bashkëpunim me një notere dhe 3 punonjës të një institucioni financiar mashtronin qytetarët duke u marrë të dhënat e tyre personale. Ata i përdornin këto të dhëna për të hapur kredi në emër të viktimave të mashtrimit.
Policia e Tiranës goditi një grup kriminal që mashtronte qytetarë të ndryshëm për përfitime monetare, duke marrë kredi në emër të tyre në institucione të ndryshme financiare. Një 34-vjeçar shqiptar që banon në Gjermani është shpallur në kërkim pasi gjykata ka caktuar për të arrest në burg. Në bashkëpunim me 4 persona të tjerë dyshohet se ka mashtruar 11 qytetarë. Ledion Vrapi u kërkon të atyre të dhënat e kartës së identitetit, duke thënë se do të hapte llogari bankare në emër të tyre për të dërguar parat që ai kishte nga Gjermania dhe duke u dhënë si shpërblim 50.000 lekë të reja. Në fakt përveç hapjes së llogarive, të dhënat personale të qytetarëve që bien viktima të mashtrimit, 34-vjeçari përdorte edhe për të marrë kredi në emër të tyre, në shuma deri në 7.000 euro, pa dijenin e qytetarëve. Në këtë veprimtari të paligjshëm është e përfshirë edhe notera Majelinda Demollari, e cila dyshohet se ka kryer notarizimin e kontratave pa qenë në dijeni apo të pranishëm persona të mashtruar. Në këto kontrata, sipas policisë janë paraqitur të dhënat e rënë lidhur me adresat e banimit dhe të dhënat të tjera. Megjithatë, notera Majelinda Demollari ka kryer veprimet e jashtëligjshme. Ndërkohë, si të dyshuar për mashtrim kryer në bashkëpunim janë lënë në arrest shtëpi edhe Lindita Ndroqi, Linda Peçi dhe Rosa Liu, pasi sipas policisë kanë dhënë kredi nga institucioni financiar ku punonin mbi të dhënat të rënë dhe mashtrim. Për të katër këta persona, gjykata ka caktuar masën e sigurisë së arrestit në shtëpi. Mirë, jemi rikthyer sërish në program për kombëtaren shqiptare të futbollit. Do flasim këtë mbrëmje dhe gjithashtu për miqësorën që ajo zhvilloi me skuadrën e Elite Shtenjë. Kam kënaqësi që në një komunikim të drejtë për drejtë të kem ish futbollistin e kombëtares shqiptare, zotin Altin Rakli. Zoti Rakli, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni drejt për drejt në ABC News. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjej. Zoti Rakli, çfarë tregoi për ju, le të themi, testi i parë i kombëtares në këtë miqësore të zhvilluar mbrëmjen e sotme në orën 20 me Elite Shtenjë? Atëherë, si parantezë, këto ndeshje, sidomos zgjedhja e kundërshtarit modest që ishte Elite Shtenjë, ishte edhe arsyeja shumë e mirë që trajneri kishte pra për të kërkuese për të parë ato gjëra që ai duhet të shifte, dhe për mendimin tim ai sot pa ose unë i pash ato gjëra, disa nga ato gjëra që ne duhet të shifshim, pra si që janë patjetër aftësia e personale fizike e secilit nga lojtarët, pra në çë gjendje fizike lojtarët, pra sa çfarë rendimenti ato kanë për momentin në fushën e lojës, në çë gjendje pra vinë nga ana fizike, dhe mbi të gjitha pastaj pritesha më shumë aksione, më shumë gola, po mbi të gjitha aksione, pra raste për shënim. E vetëm gjë që unë nuk pash, pra që pritesha më shumë këtë skuadër për ndeshjen e sotme ishte raste, pra të krijonin më shumë raste. Kishte më shumë volum loje në aspektin sulmues, pam më shumë qarkullim loje, qarkullim topi, pasimet shumë të lojtarëve tonë, lëvizshmëri shumë mirë, pam gjëra domethënë të mira, por ato që duhet të shifshim te kjo ndeshje, që pritej pra më shumë, ishin rastet. Dhe rastet munguan në këtë ndeshje, rastet e shumta, pra duke pas parasysh gjithmonë edhe kundërshtarin modest që ne kishim përball. Altin, duke patur parasysh këtë kombëtare, këta lojtarë me këto cilësi, cila mendoni ju se është pika më e fortë? Dëgjoj, në radhë parë nuk duhet të bëjmë krahasime të tyre ndeshjeve miqësore me atë që na pret atje. Kjo duhet të jetë qartë, besoj. Pra, nuk mund të bëjmë një vlerësim objektiv të gjendjes së skuadrës ose të asaj që dha skuadra sot në fushë, në krahasim me atë që do jetë, pra atë që e pret në këtu në Gjermani. Pastaj, për sa i përket repartëve, pra kush është reparti më i fortë, unë mendoj që ne kemi funksionuar si skuadër, ne kemi pas sukses se kemi funksionuar si skuadër, pra të katër repartëve, përfshi dhe Portën. Vetëm atëherë ne kemi sukses dhe kemi një shans të përballemi sidomos me këto skuadra që na presin. Në qoftë se ne do jemi të ndara me repartë, pra një repart do jetë më mirë se sa tjetri, atëherë automatikisht nuk besoj se do kemi ato suksese që patëm në fazën kualifikuese. Pra grupi është kryesorja dhe grupin e bëmë pa tjetër repartit. Po në qoftë se një repart nuk funksionon ashtu si duhet, atëherë nuk mund funksionon edhe grupi ashtu si duhet. Kështu e mendojmë. Qartë, por, ndërko,
Çfarë mendoni ju se, le të themi, poteston Silvio në këto miqësore, para ishte sot me lidhje shtenin, ndërkohë miqësoria e dytë pritet të zhvillohet në 7 qershor me Azerbajxhanin? Atëherë, edhe vetë dinamika e këtyre miqësorëve, pra Liechtenstein si fillim, pastaj Azerbajxhani, kundërshtari vështirësohet, pra Azerbajxhani ka skuadër më të mirë, shumë më të mirë se sa Liechtenstein. Kështu që edhe ndeshja që na pret do jetë akoma më e vështirë, pra një test akoma më e vështirë. Megjithatë, shumë larg atyre që na presin finale, pa diskutim. Dhe qëllimi i këtyre miqësorëve është, sidomos kjo e sotme, ishte që skuadra të luante të lirshëm, që shumicën e kohës e bëri, luajti me pasim të shumta, por nuk krijon shumë raste. Pra, aty ku duhej, ku ndonjë një kundërshtar i pavarësisë është e vështirë, sepse ato ishin shumë thellë, pra pothuajse me 11 veta në 30 metra përpara portës tyre dhe bën akoma më të vështirë situatën. Por ne me cilësitë që kemi duhet ta zgjidhim më mirë situatën, pra dhe të krijonim më shumë raste. Kjo pritet këtë ndeshje sot. Edhe trajneri po nezihet kundërshtar të tillë. Me Azerbajxhanin do jetë ndeshje pak më vështirë, pra kundështari është ndoshta mund na sulmoj më shumë se imagjinoni që kundështar sot nuk na goditi asnjëherë në port. Pra portieri sot kanë ne gjithkohë spektator. Kështu që në ndeshjen e tjetër besoj që do kemi një kundështar pak më dinamik sa i përket dhe lojës së sulmues. Por ndërkohë Altin kundërshtari më dinamik do të jetë për Euro 2024 në 14 qershor, përballë do jetë Italia. Çfarë skeme loje mendoni ju se do të na favorizonte me Italinë? Për shembull, sot Silvinho ka vënë në funksion skemën 4-2-3-1 që është më tepër një skem sulmues. A mendoni se dhe me Italinë do të na ndihmojë kjo skemë pra sulmi? 4-2-3-1 mund të përkthehet 4-5-1, domethënë ne zakonisht në eliminatorë kemi luajtur 4-5-1, pavarësisht se shqiptarët kanë pas qejf ta quajnë 4-3-3, pra me tre sulmues, por ato anësor nuk janë sulmues, janë mesfushorë dhe mesfushorë më shumë mbrojtës bile, po që kanë aftësi sulmuesi sepse janë mesfushorë sulmues ose sulmues siç ka lutë Seferi për shumë. Por nga çfarë është kërku, pra, sidomos ndeshja me Polonin dhe me Çekin, skuadrat forta janë ndeshë të mbrojnë shumë. Unë mendoj që Silvino do luajë me të njëjtin formacion, pra 4-5-1, sepse nuk ka logjikë të lush ndryshe. Nuk mund të lush me dy sulmues të mirëfill ose me tre sulmues të mirëfill kundra skuadrave të forta si Italia, Kroacia dhe Spanja që ne kemi në grup. Kështu që unë mendoj që do luajë me të njëjtin sistem loje. Dhe duke patur parasysh grupin B, ku bën pjesë edhe Shqipëria, mes të tjerëve Spanja, Kroacia dhe Italia, kush mendoni ju se do e dominoj grupin tonë? Tani, ato janë tre skuadra që janë të paparashikueshme. Janë skuadra që i kanë lënë tonin vitet e fundit, pra ato nuk mund të pranojnë të dalin, të eliminohen që në grupe. Pra, janë tre skuadra që kërkojnë shumë nga vetja. Kanë dhe traditën këto vitet e fundit, siç e thash. Kështu që dëshira ose mundësit e kualifikimit tonë e zvoglojnë akoma koeficientin në këtë aspekt. Përsa i përket pastaj nga koeficienti i vështirësisë së këtyre tre skuadrave, unë shoh për veten time më të fortë nga këto treja shoh Spanjën. Pra edhe për mënyrën e vetë si luan lojtarët që kanë formacion, ka lojtarë me cilësi të lartë, sidomos me pasin e shkurtër, me pasin në thellësi, me sulmues të mirë, edhe me mbrojtje të qëndrueshme. Kështu që unë për vete atë shoh. Por Italia është aftë të bëjë gjithmonë surpriza në çdo kampionat evropian ose botëror. Kështu që Kroacia vitet e fundit e kemi pa të jetë gjithmonë te kaça e fundit, kështu që të tre skuadra janë fortë, nuk dim çat kapë çat lekë. A mendoni se kombëtarja jon do ketë shpresë të paktën të arritë të marrë pikë nga Italia dhe Kroacia pasi le të themi në opinionin publik është krijuar ideja se këto dy skuadra, pavarësisht emrit, nuk janë në atë gjendje optimale të disa viteve më parë. Apo është thjesht një opinion që qarkullon këtu? Tani unë nuk mendoj si gjithë tifozët e thjeshtë që nuk e njohin futbollin nga brenda, unë nuk jam i këtij mendimi se janë tre skuadra ndër më të fortat. Unë i fusë të tre në vazën e parë, kështu siç janë sot.
kanë letarë më të vjetër apo jo nuk intereson. Ato janë të tre skuadra që i takojnë vazhës parë. Të aspekt nuk kemi që a diskutojmë, jo po i ka kalu moshat disa letarëve, ja, jam bërë i qik skuadrë më vjetër në mosh, apo më e konsumume, do dhe për mu janë gjëra kodi që ne kemi qef ti diskutojmë ose ti ngrejmë vlerat ose shpresat vetës tonë. Ne kemi shansë, pa tjetër që kemi shansë. Futbolin ka arën ditët dhe sotme në i pikë që nuk ka më skuadrat vogla dhe të forta. Pra ti pe një Liechtenstein sot, që ato janë, pra Liechtenstein në vetë vete është një qytet i Shqipërisë, aq i madhësh. Imagjino sa banor ka një qytet i Shqipërisë. Dhe ato shkojnë para ditëve në punë dhe mas ditë luajnë futboll. Dhe ato nuk ishin, do të thonë, na vun goxhan vështirësi që ne të shononim. Imagjinoni pra, sot futbolli është bërë shumë kompleks, nuk është aq i thjeshtë pa të shënuar gol. Të gjithë skuadrat dinë me lut. Pastaj ne kemi lojtar kampion në përbërje. Ajo skuadër që ne do ta nënvlerësoj dhe unë uroj me gjithë shpirt, dije se ne do ta ndryshojmë në mënyrën më spektakolare. Pra unë këtë uroj. Altin Rankli, kënaqësi biseda me ju këtë mbrëmje në ABC News. Ishte kënaqësi. Mirë, do shkojmë në një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi sërish. Mirë, jemi rikthyer sërish në program, me mua në një komunikim të drejt për drejt, bashkohet gazetari i njohur Artur Nura. Artur, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni drejt për drejt në ora e fundit këtu në ABC News. Mirëmbrëma edhe emisioni deri në fund mbar. Artur, doja që së bashku të shikonin fillimisht disa nga titujt kryesor të mediave online. Doja ta nisja me ABC News. Kryemadhi prezanton nismën ligjore, mosdhënia e informacionit ndaj kuvendit të konsiderohet vepër penale. Doja të ndalesha më tej tek Java News. Pikale emisioni Raj 3 Rama, umbar smali e poli 1000 ardhucat e zhapikët nuk e në përkëmbin do të Shqiprin. Është ky një ndër lajmet kryesore në Java News. Pikale intervise logaritur, Arben Ahmeta i nskenoi kamerat të fshekt me gazetarët italian, është ky kryartikulli i gazetës Tema. Ndërko, ku ajon, Ngjela Berisha nuk e sfidon do të Ramën me turma njerëzish, Argita ta shpallë rithemelimin partitë të re politike. Lexo pika lëmëtej, faqen e partë të saja, protesta e opozitës para bashkisë të Tiranës, policia e shtetit publikon planin e masave. Doja të vjoja mëtej me agjensin telegrafike shqiptare, Rama, Shqiprin asë ndalë do të më kush dhe asë në përkëm do të më askush. Mëtej, shqiptarja.com, kalonin e migrantës drejt bashkimit e Europian kundë drejt rushfetit, një policë në kërkim 3 në arest shtëpje 4 në detyrim paraqitje. Ishin këto Artur, disa nga lajmet kryesore të medjave online, nuk e di për ty çfar lajmi ka marrë, le të themi, vëmendje mbrëmjen e sotme. Për mua për shembull ishte intervista e kryeministrit Edi Rama në Rai 3, por gjithashtu edhe Monika Kryemadhi sot në me atë propozimin e saj. Në fakt të gjitha prime time-et i ndoqja me vëmendje pasi komunikuam së bashku për pasqyrën e shtypit që bëni ju, kishin emisionin e djeshëm të Raj 3-shit, i cili nga pikpamja, po themi profesionale, ishe një leksion për gazetarin. U fol, në fakt për të qenë korekt si gazetar, ka qenë Carlo Bolino që ka bërë një nga analizat më racionale në raport me edicionin e parë të Raj 3-shit, të emisionit report, duke i referuar gjysmë të vërtetave. Një term që pa dushim duhet na bëjnë e gazetarve të reflektojnë. Ne nuk mund të trajtojmë për s'kjapi mendimin e një ekspert, i themi, që thot që nga x milion dolar në ndërtime, vetëm 20% dalin nga bankat, pa referuar burimin. Një rast i tillë është abuziv. Sigurisht të gjithë mund kemi dushime, opinione, mund të diskutojmë, unë kam takuar personalisht të huaj që thonë gjithë të ndërtesat larta, sigurisht duhet ketë, thonë, parat pista. Por këto janë opinione. Gazetari nuk mund të flasë thjesht me opinione. Gazetari duhet të kërkojë gjithmonë burimin e lajmit. Në rast nuk e bën këtë gjë, nuk është gazetar, mund të jetë opinionist, mund të bëj interesat e një partie politike, interesat e një grupimi të caktuar, siç duket qartë emisioni report në këtë rast, që ka synim kryesor të godas qeverinë Meloni,
me projektin e saj, i cili ka gjetur mbështetje edhe në Bashkimin Evropian, është një projekt që duhet ta pranojmë që është test, nuk është se mund të flasim për sukses të jashtëzakonshëm të tij, problemet kanë dalë, no, se është një gjë e re dhe të rejet janë të vështira. Por Rama në një farë mënyrë si ekspert i komunikimit kundërshtoi disa gjëra në parim të drejtë, duke i referuar atyre që janë thënë, gjysmë të thëna. Dhe jo rastisht si gazetar i vjetër, se Rama është ekspert i komunikimit i vjetër, po mund thuhet edhe gazetar, se dje kujtoj kohën kur shkruante dhe ishte gazetar me gazetarin e Raj Treshit, kur ai ishte dhunuar fizikisht për t'i treguar djalit përballë, sepse e ka motri në moshë por dhe në eksperiencë, që sigurisht vjen nga radhët e gazetarisë. Dhe e dyta, ju referua një thashë themi. Një thashë them që unë e kam dëgjuar, besoj dhe ju e keni dëgjuar, që këtë emision mund ta ketë financuar Beketi. Beketin të gjithë e njohin, por janë të gjitha opinione. Unë personalisht nuk do ta përdorja një gjë tip pa patur një fakt, pa patur një burim, pa patur një gazetë që ta thotë një gjë të tillë, duke referuar rastin konkret. Dhe Rama, me mjaft, po themi, inteligent, elegant të jo, ju tha atit, është sikur unë të them juve që ju i keni marrë lek nga Beketi për të realizuar këtë emision. Ndërkohë, Artur, po të shohim edhe median e shkruar, për shembull, Gazeta Tema, faqen e parë të saj hap pikërisht me këtë lajm, betejë mediatike, pasojat e fushatës italiane të Edi Ramës dhe gjithashtu Gazeta Fjala, media e shkruar Fjala, opozita me protest shtetitse, Berisha nga balkoni, Rama të dorhiqet. Artur, si shikon ti këta dy tituj? Po, të dy tituj tregojnë në gjithmonë në vazhdimsin e këti skenari për cilin po flasim. Se pa dyshim është një skenar politik. Si pas informacione dhe lezimit që kam bërun, është për të goditur me Lonin, po jo vetëm. Edhe për të goditur në i farë mënyre, po themi, Amerikën e rete italiane. Ne gjithë kush mund të lëvizin në rrugët e Tiranës, dëgjon italishten si kur tjetë në Romë, apo në Napoli, apo në Bari, apo diku tjetër. Italianë të cilët vinë gjdo ditë në Shqipëri, për të kaluar 2-3 ditë, janë të shumë, janë të panumër. Dhe në informë njëre kanë zbuluar në thojnëta, Amerikën e re. Kjo gjë do të dëshiron që të godas këtë Amerikë të re, sepse kanë interesat të ndryshme ekonomike. Largimi italianëve nga Italia për të bërë pushime në Shqipëri, sigurisht dëmton disa grupe interesi atje. Mund të jetë, nuk po them që është, nuk po them që unë kam vërtetuar që X kompani, për të qenë korrekt me çfarë folën deri tash, e bën një gjë të tillë për të dëmtuar Shqipërinë. Por po analizoj, po jap një opinion. Dhe sigurisht e shtroj për diskutim, për gazetarët investigativ, ta shohin një gjë të tillë. Ka interesa ekonomike për ta dëmtuar Amerikën e re të italianëve që është Shqipëria. Kjo është edhe në sajt të kontributit që ka eksperti i komunikimit, kryeministri jonë, se duhet ta pranojmë që është i tillë. Në kur unë kam bërë një emision me Raj Treshin dhe doja të flisha për mikpritjen historike tradicionale shqiptarëve, më thanë që mo, këtë gjëra na i thot Rama çdo natë në prime time në televizionin italian. Nuk është pak. Ne ishim çdo natë me arestimin e para jo më lartë se 10 apo 15 vite, arestimin e një e dikujt që ka qenë narkotrafikant, me arestimin e dikujt që ka trafikuar femra. Ne ishim gjithmonë si vjedhës në lajmet e para të Italisë. Sot jemi me, po themi, me zhvillime të rëndësishme ekonomike, jemi edhe me probleme, skenari duket, referenca që po bëjnë me zotin Dalema, që ka pasur një çështje për para, kush e lexon shtypin italian e di, por është në procedim dhe nuk ka një vendim gjykate për ta cilësuar atë fajtor, dhe zoti Dalema mund të jetë këtu për të bërë një biznes të caktuar. Po kjo nuk do të thotë që vjen këtu për të abuzuar me misin me kryeministin. Nëse do kemi një fakt të tillë, duhet të argumentojmë jo me fjalë, por të qenë korrekt, sepse domethënë kur ti vë përpara kryeministin e Shqipërisë, në një farë mënyrë ke vënë institucionin ekzekutiv të këtij vendi dhe ke vënë Shqipërinë dhe e dëmton drejt për së drejti këtë vend i cili me problematika të jashtëzakonshme por po ngrihet. Ndërsa për pjesën tjetër të lajmit që lidhet po me këtë, zoti Rama tha dje që unë besoj që ka një vërtet madhe, që janë të gjitha lajmet të parafabrikuara nga kundërshtarët politikë.
Në fakt, ne që jemi lexues të politikës, e dim shumë mirë që gjitha këto akuze janë artikuluar nga politikanë të opozitës. Pjesa më e madhe e akuzave të përdorur nga riporti i Raj Treshit. Kështu që ne do të shfrytëzojmë patjetër, do luajmë deri me gurin e fundit, por do bëjmë protestën që me shpresën, kjo është demokratike, duhet ta pranojmë, me shpresën që të tronditen themelet e shumicës, dhe pse jo, të shkohet në një skem të ndryshimit kësaj situate, e cila padyshim do ndihmonte opozitën, dhe pse jo, mund të ndihmonte edhe liderin e saj historik, i cili është një proces gjyqësor, proces investigimi, gjyqësor, nuk po themi penal, megjithatë akoma nuk e kemi të akuzuar. Megjithatë, Artur, nesër na pret një tjetër ditë e gjatë, akuzat e kundër akuzat do kemi sërish, një protestë e opozitës pritet para Bashkisë së Tiranës, gjithashtu një tjetër protestë është thirrur nga Berisha edhe jashtë parlamentit. Artur Nura, ishte kënaqësi që ju kisha këtë mbrëmje në ora e fundit. Ndërkohë, abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar sigurisht gjitha lajmet në kohë reale, por gjithashtu po në kohë reale na dëgjoni edhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët, bashkë natën e mirë.